كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميم. Thotë, çka thuu për atë i cili është gjehenem, i cili është përgjithmonë gjehenem, wasuku min ma'in hamim, edhe çka, edhe çka, dhe pin nga uji i hamimit. Çka ban ki uji? Muqatta'un am'a'ahum, i cili uji ua prish, ua çan, u është ka përderdh zorët që i kanë në barkë. Kështu, kësi ujë i pinë gjehenem litë. Dhe Allahu Azza wa Jall, në Kur'an, gjithere kur përmend mirësit, përmend edhe vështirësit. Gjithere kur përmend vështirësit, përmend edhe mirësit. Pasi që i përmend mirësit e gjenet live, u a banë me dije besimtarve se gjehenem litë, qëtu kanë me pas halin. Pra lutu, falenderoje, Allahu Azza wa Jall, për këto mirësit që i ka përgatit për besimtarët e ti. Inne batëshe rabbike le shedit. Thotë Allahu Azza wa Jalla, inne batëshe rabbike le shedit. Me të vërtet, thotë, dënimi i Zotit, dënimi Allahut, është i vrasht, është i ashpërt, për ata që e meritojnë, jo për çdo kënd. Edhe këtu vjen në shprehje për sëri, ku Allahu Azza wa Jalla përmendi pak më herët mirësit e gjenet live, mirësit e besimtarve që kanë besu në Allah dhe kanë bo punë të mira, se ata kanë me konë gjennet, se atë në ato gjennet i kanë me rjedhë lumej, thëtë shka, për ata që kanë bo keq, për ata që ju bëjnë zulum muslimanve, për ata që i djegin musliman, për ata që i vrasin musliman, Allah të gjelë që ka thotë, unë nuk ju kam lojë njuve vetë o musliman, por se për ata që me juve bëjnë kështo dhe veprën kështo, për ata që janë pa drejt nda juve, çka? Kam përgadit gjenem të vrash, dënim të madh dhe të ashpër. Dhe këtu vjen freskia. Këtu vjen, çka? Ndihma e muslimanve. Këtu vjen përkrahje Allahut për besimtartë. Se ata që bajnë me ju kështu, unë për ata kështu kam përgadit. Ata që juve ju ngacmojmë, unë ata kam i dënu me gjenem të vrash dhe të ashpër. Inne batë që rabbi ke leshedit, me të vërtetët, dënimi, azabi i Zotit për ata që janë padrit dhe zulumqar nda ju është shedit, është i madh, i ash për i vrasht. Vetëm fjala batsh ka kuptimin e madh, ka dënim, ka hakmarje, ka shkatrim, këtë kuptim e ka. Dhe të si dush me thonë, me të vërtet dënimi i Zotit është i vrasht, është i ash për të pa, është i fort. Me të vërtet shkatrimi i Zotit për ata që shkatrojnë musliman, është e vërtet. Si dush komentoj këtë ajet? Me gjithat, themi që Allahu Azza wa Jall me i donin e pendimit edhe për këta e kalon qenë. Ama për ata që nuk pendohen, inë batëshe rabbike le shedit. Dënimi i Zotit për ata është i madh dhe i vrasht. Allahu Azza wa Jall shumë ajete kuranore përmend dhe thot: "I'lamu anna Allaha shadidul iqab." Dijeni se Allahu është ndëshkues i madh. Ndëshkimi i Tij është i madh dhe i vrasht dhe i ashpërt. "Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu." Kto do të përmendin si përmendin hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin që shpeshherë neve na shkon në mend dhe parashtrim në pyetje. Pse Allahu i lën zullumqart? Pse Allahu i lën zulum qartë? Na themi, në shumë raste Allahu Azza wa Jall zulum qartë i ka shkatru pinë dunjo. Sikur se, përmendit ashabu Luhdut, këta të cëtë i kanë dënu besimtarët me zjarë, përmendit se Allahu Azza wa Jall, në shumë komentatorët Kur'anit, e kanë përmendit se Allahu Azza wa Jall, masi i kanë djegë ato muslimantë, qatë zjarë me kanë djegë nga gropa dhe i kanë djegë krejtë ashabu Luhdutin. Të është në dunjo. Dalimi ku është? Se besimtarët të cëtë kanë pranu me hinë atë zjarë, kanë hinë gjennet. Shishani, ashabul Uhdudi, zjarëmi ne kanë pa dënim, kurse për muslimanë të akonë paqë, selam, hyrje në gjennet. Edhe majsi që ata e kanë baru me djegin e muslimanëve, Allahu Azza wa Jall, shumë komentarë të dhe kam përmenë se qatë zjarë me kanë djerë prej gropës edhe i ka shkatrua ashabu Luhdudin.
Și qëni, ato ma zjarë muslimant i kanë qunë në gjennet, vetë vetën i kanë qunë në gjehenem, shkatrim, me djegje në dunjo para ahiretit. Dhe Allahu Azza wa Jall, sot, në hadithin që e përmend pejgamberi, Allahu Azza wa Jall, sot jep hapsir zulumqarit, jep hapsir zulumqarit, dhe e lën, deri sa thot ta marrë dhe ta shkatrojë krejt. Edhe dyta, Allahu Azza wa Jall i kalon këto i brejte, që na me marë mësim nga këto ndodhi, që të forcomi dhe me kuptu se nuk jemi natë vetëmi që jemi sprovu. Para me ndone, si kurse në historinë e njerëzimit, të shmikon natë vetëmit besimtar që jemi sprovu. Si do të kishmi ndi vetën? Do të kishmi ndi vetën diskriminum. Por sa Allahu Azza wa Jall ka përmend dhe kalon shembuj duke na thonë kështu: o ju njerëz, çdo kush që ka thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah është provu. Çdo kush që ka besu në Allah dhe ka mohu shirkun është provu. Edhe ju kini mos provu si kur ata. Ama çka? Inna batsha rabbike le shadid. Dini mirë se dënimi i Allahut për ata që bëjnë kështu me besimtarët, për ata që nuk besojnë, është shumë i vrazh, shumë i ashpër. Innehu huwa yubdi'u wa yu'id. Allahu Azza wa Jalla thot innehu huwa yubdi'u wa yu'id. Thot Allahu është ai i cili ju ka kriju juve, edhe apet kam ju kriju juve pas vdekjes. Ju ka kriju ju ka çun dunjo pa kon hiç. Po edhe mas së vdesni dhe të bëni hinj dhe plum, apet kam ju kriju juve. Pa tek ai është fillimi, tek ai është mbarimi. Tek ajo është fillimi, tek ajo është mbarimi. Me qëllim, me rëndësi çka është? Se ju s'kini ku hikni për llogarisë para Allahut Azza wa Jall. S'ka kush me hik. Çka dush bën? Sa dush bën një madh? Sa dush jeto? Su i ka vdek para 1 milion vjetëve, ka morin gjallë me dhonë llogari tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala.